Pogradeci u kthye mbrëmjen e së shtunës në qendrën e bukurisë shqiptare, teksa finalja Miss Shqipëria 2026 e transmetuar live në Vision Plus, kur orzoi fitueset e këtij edicioni në një spektakël të mbushur me emocion, elegancë dhe performancë artistike. Në një skenë të ngritur buzë liçenit të Ohrit, 25 finaliste nga mbar trojet shqiptare parakaluan përpara publikut dhe jurisë, duke sjellë hijeshi, vetbesim dhe personalitet në garën për kurorën më prestigjioze të bukurisë shqiptare. Pas një mbrëmje e plot emocione, kurora e Miss Shqipëria 2026 ju besua Paola Avdylajt, e cila u shpall fituesja e madhe e këtij edicioni. Miss Shqipëria 2026 është vajza me numrin 12, Paola Avdylajt! Ndërkohë, Alessia Sureli u vlerësua me titullin Miss International, ndërsa Angie Sterkaj u shpall Miss Earth. Angie Sterkaj! Juria ndau gjithashtu edhe titujt e shoqëruesve, ku Cindy Kuçi u shpall shoqëruesja e parë dhe Alisa Zeneli shoqëruesja e dytë. Alisa Zeneli është shoqëruesja e dytë e Miss Shqipëria 2026. Spektakli u shoqërua edhe me performancat e artistëve të njohur shqiptar. Devis Xherahu, Fisnikët, Stresi, Stine dhe Stenaldo sollën energji dhe ritëm në skenë, duke kthyer natën një festë të vërtet për publikun e pranishëm. Dhe dëshirat e mia shuhen ngadalë, se koha është ajo që shëron gjithçka. Mes dritave, emocioneve dhe duar trokitjeve, Miss Shqipëria 2026 mbylli me sukses një tjetër edicion të rëndësishëm të konkursit, duke i shtuar historisë të tij një kapitull të ri, një mbrëmje që bashkoi bukurinë, talentin dhe spektaklin në zemër të Pogradecit.